E më e dëvën. Po, gjyla gruja plak me thonë gjizu gjikin. Le të vret sa të. Shija soj është. Qka dulet nga? Ani dhe mirë e killa. Se që ko shiko punë të veta. Pa është zoti. A di qka më së... Më së se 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 që është. Gruja plak me ngu gjekin. Ani të. Gruja plak. Aja do të mi kry punë të shpis. Do të me gatu. I gjekin gruja plak. Çka po t'intereson bre? Nona jam çka ban aja? Pa aja i ko punë të veta he bukën tonë këshir po të tua, di çka he bukën tonë këshir po të tua. Ani vallaj. Se mos i po flosin krejt për ta ti he bukën tonë këshir po të çka? Po flosin ata ajo. Nëse po flosin ata po flosin me la gruja plak me ngu gjekin. Ani vallaj. Sa da thojnë? Ja që këta punë të veta lluk, ja po interesant ka në nga na. Në ka pa që të thojnë me shka dojnë hoka që me të sa po po pej notit hokës gruja plak me ngu gjekin. Ani valla. Se sa thojnë Mshoj zitit me krym. Nuk do të mshoj, apo do të mshoj zitit, do të mshoj zitit me krym. Gruja plak me ngu gjekin. Anë, vëlla. Se, se thënë, fjalët e hakët, Bija të gotë kush valla do me mshu këtë gruja plak me ngu gjekin. Ani valla. Çka po na intereson neve a ngu gjekin a s'e ngon? E pse më s'u intereson? Pa ja du me kqyr po të shpesi, ja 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 me ngu gjekin gruja plak. Shta det kusur. E valloj. Thën, ja ma mi mi këshy punë të tua, ja që këtë, që këtë i kanë punë të veta lluk e për i tërësoj, po që mi tërësoj me, fjalë të hokë që të gruja plak me ngu gjekin. Ani vëlla, se thënë, dheja më dol pe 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 dheve, ujë kë hëna mu le të më ha u le të më qërën, gruja plak me ngu gjekin. Eh, a diçka. He bukën tonë e këshyrë për të tua. Hajde e për këshyrë. Më ka shumë një faj noti. Gruja plak! Me ngu gjekin! Hajde gruja plak, gruja plak! Ha, zëllumi, ja do ma ndje shpirt, ja be nona! Pe zëllumi dhe shpirti, pa, da jo, ki ka thënë është për gjeneti! Pa jo, kura, për, kura, ma, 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 Ko kush ka boli, më them, i sjellë nonën sa, i sjellë, se s'pi kqyr punë të veta, po pi kqyr punë të hokët, he bukën tonë e kqyr punë të tua. E ashtu kështu, kushërinë e ka beotit, më orë mërzi, dhe e di që je mërzi. Kori, pidhi, pidhi, kori, kori, e dol. Dhe unë se kushë.